Besimtarët e krishterë ortodoksë premtuan ditën e sotme të dielën e 12 të Llukait. Mesazhi kryesor i së cilës është mirënjohja dhe falënderimi ndaj Perëndisë. Sëmundjet, sfidat dhe vështirësitë që ofron jeta, njeriu ftohet t'i tejkalojë duke u drejtuar Perëndisë. Përballë këtyre faktorëve, lutja e Perëndisë është veprimi më i rëndësishëm, si dhe mirënjohja dhe falënderimi që duhet t'i drejtojmë atij. E njëjta gjë ndodhi me 10 lebrozët e pasazhit ungjillor të sotëm, të cilët u shëruan nga ndërhyrja mrekullibërëse e Perëndisë. 9 prej tyre nuk u kthyen për falënderim, por u larguan, dhe vetëm njëri u kthye dhe falënderoi Perëndinë për mrekullinë që u bë ai. Mirënjohja e njeriu ndaj bamirësisë së njerëzve dhe mbi të gjitha ndaj Perëndisë është virtyt. Nëpërmjet saj, njeriu vlerëson dhuratën e cila i ofrohet në të gjithë format e saj. Në pasazhin e sotëm ungjillor, personi vetëm që u kthye dhe falënderoi Jezu Krishtin, nuk mori vetëm shërimin nga sëmundja që e mundonte, por edhe zbulimin e besimit të tij. Mirënjohja është e lidhur fort me besimin, dhe besimi është fuqia që gjendet brenda njeriu dhe motori i lëvizjes dhe komunikimit të njeriu me botën. Kur mungon besimi, nuk mund të krijohet dot as komunikim, as mirënjohje, dhe aq më tepër dashuri. Mirënjohje dhe falënderim për Perëndinë dhe për të gjithë ata njerëz që me mënyra të ndryshme na ndihmojnë në jetën tonë. Në këtë mënyrë, bëhemi më të mirë, duke ndikuar pozitivisht në familjen, ambientin e punës dhe në shoqërinë tonë.